Edhe një kërkesë ose Po. Po u mundova mu regjistru si votues jashtë vendit. Dje ka nisë, Mirë po aty te web faqja, e kishin do, ish një gabim te opcionet, për shembull, ku don me votu, a don përmes përfaqësive diplomatike, kur e shtypsha aty nuk ma qitke kurgjo. Hina prova edhe me kompjuter, nuk mujta edhe me kompjuter me regjistru. E, është pak problem nëse edhe s'mujta mu regjistru. Përveç qatij defektit, jo, nuk mujta. Po, nuk ta pranojke fare? Jo, nuk e pranojke faqja. Po, dje është hap, e besoj nështë edhe ka pas fluks për një njëherë, bllokojnë shpesh, ka probleme tilla. Provoje prapë sot që jo nesër e kemi, pra, do të thrasim dikë prej KQZ-s, e mbesim në kontakt, zotri Orhan, pa tjetër, na trego pastaj. Pa tjetër, pa tjetër. Faleminderit shumë, ju uroj gjitha të mirat. Faleminderit, faleminderit, gjithashtu, faleminderit, faleminderit. Është kënaqësi.